Ke prit në herë burin me në event? Sigurisht që jam, është të presim burin. Po sigurisht që jam. Në takim? Po jo, mërë, të më presim burin mua. S'ka bërë pak interesant. Së më presohet, mos ta ke prit asnjëherë. S'ka mundësit. Andi! Prit asnjëherë! Njërë, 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 Hajde Silvi, me që s'kam prit burin, po t'pres. A, shu, a pra këtë bëj. Këtë bëj. Moj me gjithmen se ke pritur ndo njërë andi dhese. Po më bëhë shumë të ndihem fajtor të ashe. Unë të thashin s'kam prit andi në njërë të pema apo të murin bështetur, bëj. Kam pritur, unë kam të rjedhen që e pres, i këte, hajde, andi e pres. Po më mos, po them të ashe, unë po them kone e rinis, kur jeni një orë, kur keni pas takimet e pare, se të ashe normal që se pret dot. Tani po fillon të bëhet gjëja real, e vërtet. Deri tani duket sikur kemi qenë shumë qejf, prova, fluturime, ajër. Tani fillon pak tensioni akoma më tepër. Janë këto shëmbuj që na japin edhe rumba në lëvizjen e duarve këtë herë kemi të vidhosim llampa dhe të zhvillosim llampa. Një gjë e tillë. Tani do të bëhen edhe hesapet me votimet e publikut, kështu që do të shohim pak se ku do të jemi të pozicionuar. Se na gënjen mendja që mund të jemi sensuali hera herës, po. Pastaj në bollë. Ato gjë, ato që bën para pas syrës në shtëpi mund ta përdorësh edhe kështu. Njësoj, njësoj është. Sensuale. Shprehe. Lëvizë belin, futën punë. Hej, unë jam Bora Zemani. Për të ndjekur më shumë video nga Dancing with the Stars, klikoni në linkun këtu dhe mos harroni bëni subscribe në YouTube kanalin e Top Channel.